Votrimi ftaraj, po e fillojmë kështu, si e shihni ju vendimin dhe aksionin e qeverisë Kurti për rikthimin e reciprocitetit me Serbinë përmes targave të veturave? Unë besoj që nëse morëm për bazë edhe obligimet që ka Kosova për dhe Serbia në bazë të marrëveshjes së Brukselit dhe morëm për bazë faktin që me 15 të këtij muaji ka skaduar ai 5 vitësh kur ka qenë, dhe më dhoni fanmyre, obligimi Kosovës për të marrë përsi për obligimin që sëtë unë besaj me shumë të drejtë dhe një shumë legjitime kjo qeveri e mori për të vënë reciprocitetin sa i përket targave në mes të Kosovës dhe Serbisë. Në orën tjetër, unë besaj që edhe akcioni që sëtë policia Kosovës të shkojnë në veri me forca speciale, ka qenë se rezultat i një aksioni apo një plan operativ në bazë të informatave, në bazë të asaj që ka, e ka vlerësuar inteligjenca e policisë si veprimin më të duhur, më të domosdoshëm, në mënyrë që të vijë trend dhe leq në atë pjesë të Kosovës. Këtë drejtim unë besoj që edhe reagimi sëdëm i Bashkimit Evropian, po edhe i Shtetet e Bashkuara Amerikës, më shumë e shoh si reagim drejtuar në këtë rast presidentit Vučić, drejtuar Serbisë, që të mos ndërmarrë veprime një anshme në raport me Republikën e Kosovës, në raport me deklaratat e tyre publik që thjesht të ruhet qetësia dhe mos kemi ndoshta ndonjë veprim të një anshëm që nga ala serbe brenda Kosovës apo jashtë Kosovës. Zotri Miftaraj, prezidenti i Serbisë ka thënë se nuk ekziston marrëveshje për targat RKS, por nga ana tjetër ish negociatori Borko Stefanović e ka përgënjeshtruar kështu prezidenti serb duke thënë se, po e citoj, më 2016 Vučići dhe Dačići pranuan se kjo vlen edhe 5 vjet. Kjo tash ka skaduar, po gënjen regjimi juaj. Shpjegojani sërbëve në Kosovë se si imbroni, ka thënë kështu Stefanović. Na tregoni atëherë zotri Miftaraj, kush po gënjen këto? Unë besoj që nuk është duke gënjur teksti marrëveshjes Kosovë-Serbi, e cili është i qasëm fatmirësisht edhe për publikun, e cili e thëtë njërë taksative, si ashtu që ka thënë Borko, dhe më thonë, nga që ka qenë pjesë e delegacionit sërb në atë kohë, klasë para vitit 2016, ku nga 2016 deri me 2021, respektivisht deri me 15 të këti muaj, ka qenë obligimi cili e të më thonë është zbatuar në tërsi nga Republika e Kosovës. Në këtë drejtë më në besoj që deklaratat e presidentit Vučić më shumë janë si një lloj përpjekje për viktimizim të Serbisë, një si një lloj përpjekje për konsum të brendshëm në Serbi, si të qoftë e përsëres marrëveshja e Brukselit e vitit 2016 është e qasshme dhe thuhet mirë taksative se që kjo marrëveshje ka vlerë deri me 15 shtator, andaj çdo mosreagim i Republikës Kosovës, çdo mosreagim i qeverisë Kurti, unë besoj që do të ishte shkelje e kësaj marrëveshje. Këtë drejtim unë besoj që qeveria e Kosovës sot vetëm e ka zbatuar një dispozit, një obligim që ka pasur raport në marrëveshjen me Serbinë, dhe më thonë plasë gjithmonë kjo që pjesë marrëveshjes që është lidhë në vitin 2016. Kështu që zoti Vučić vazhdon fatkesisht me gënjeshtrat e tij, nuk është diçka e re nga ona e tij. Kështu që unë besoj Kosova nuk do të duhej fort të merrej me deklaratat e zotit Vučić, se sa do të duhej të kishte koordinim bashkëpunim me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që të i kalohet edhe kjo sfidë për të vazhduar pastaj me sfidat e tjera, me obligimet e tjera që ka Kosova, po edhe përgjegjësi që ka në raport me zbatimin e marrëveshjes së Brukselit. Qartë, kur jemi te deklaratat e zotrit Vučić, zotri Miftaraj, ai ka thënë duke kërcënuar se do të dim të mbrojmë popullin ton. Persekutimi 2004-tës ndaj popullit sërb më nuk do të lejohet. E ndërsa ambasadori i Serbisë në SBA Marko Gjurić ka thënë se regjimi i Kurtit në Kosovë po e shtyn rajonin në prag të gjakderdhjes. Dërgimi i forcave speciale të armatosura rënd në zonat me shumicë serbe, vetëm për të marrë pikë të lira politike në garën për zgjedhjet lokale të 17 tetorit, është kërcënuese për jetën dhe shkel të gjitha marrëveshjet. Ju lutem, daloni të luani me zjarin para se të jetë vonë, ka shkruar ashtu Gjurić. Zotri Miftaraj, a duhet ti marrim seriozisht kërcënimet e Serbisë në këto raste dhe a ka faktikisht rrezik të destabilizohet vendi në ndonjë formë ose tjetër? Është fakt notor që
fatkeqësisht zot presidenti Vučić po dhe Serbia nuk kanë rreshtur asnjëherë që të prodhojnë destabilitet në Republikën e Kosovës. Presidenti Vučić së poku ka dy grupe në pjesën veriore të Kosovës, për të cilat një fanmyre i kontrollon dhe mund të prodhoj destabilitet, mund të prodhoj protesta në çdo kohë. E përsëris atë që thash më herët, nuk është shumë rëndësi se çka deklaron zoti Vučić, e as më pak pijuni i tij apo se themin nxënësi i tij më i dëgjueshëm që në këtë rast është ambasador në New York, i cili në fanmyre është zëri dhe mundohet propagandën e zotit Vučić ta shpërndaj edhe në Kombet e Bashkuara edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës raport me Kosovën. Sidoqoftë për Republikën e Kosovës e kemi thënë vazhdimisht, është më rëndësi që të ketë partneritet shumë të afërt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, dhe unë besoj që dhe takimet që zoti Kurti, zëvendësryeministri Bislimi, ka pasur në ditët e fundit me zotin Lajçak, e kanë informuar të njëjtin dhe kanë përgatitur edhe Bashkimin Evropian për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për një veprim të tillë, i cili e përsëres, unë mendoj që është në vendimet e qeverisë Kurti më legjitime, më të drejta, dhe nuk është që ka bërë diçka tjetër përveç se ka përmbushur një obligim që Kosova dhe Serbia janë pajtuar në vitin 2016. Qartë, për fund, atëherë zotrim Miftaraj, po kalojmë tek një çështje tjetër ku ju si IKD keni reaguar gjatë ditës edhe për seancën e radhës në Hag, ku keni bërë thirrje që deklarimet e dëshmitarve në seancat e radhës të jenë më të kuptueshme për publikun e gjerë. A mund na tregoni më shumë rreth kësaj deklarate? Në të vërtetë sot, më besoj jo vetëm Instituti i Kosovës për Drejtësi, por edhe gjitha mediat publiku në Kosovë që kanë pas interes për ta përcjellur seancën e sot me në gjykatën speciale në Hagë, janë ballafaçuar, si themi, me një audio apo me një transmetim jashtëzakonisht shumë të dobët, ku ka qenë pothuajse e pamundur që mbi 30 apo 40% të dëshmive të në këtë rast të dëshmitarit apo në bazë asaj që viktimës që është paraqitur në Hagë, kanë qenë pothuajse të pakuptueshme, kjo për shkak se me qëllim të ruajtjes së identitetit të dëshmitarit, gjykata prokuroria në Hagë kanë modifikuar zënën të Renat Mosë që ka qenë jashtëzakonisht shumë e vështirë të kuptohen pyetjet dhe përgjigjet e të njëjtit. Instituti i Kosovës për Drejtësi dhe në reagimin e vetë sot ka bërë të qartë se si IKD mbështesëm në gjitha format, metodat që janë brenda ligjit, ndihmë të specializuara, rregullat e pranueshme të gjykatës për të mbrojtur identitetin e dëshmitarëve që të njëjtë të mos të njohen nga publiku apo nga kushdo qoftë, sidoqoftë kjo nuk duhet në asnjë rrethon që të ndikojë që publiku, shoqëria civile, mediat në Kosovë të kenë të pamundur në mënyrë të përcjellin këto seanca për shkak të thjesht një niveli shumë të dobët, domethënë të audios apo të gjuhës që është përdorur. Fatkeqësisht gjykata speciale jo vetëm në këtë rast, por edhe në raste të tjera po shihet që edhe për kundër faktit që ka pa mjetet financiare në dispozicion mëse të mjaftueshme, po pallafaçohet me probleme teknike të cilat po ja vështirësojnë punën.